Lahore, Pakistan. 15 milion banor, jam në rrugën e street foodin, si quhet, rrugën e ushqimit. Shihni si është pamja rreth e rrotull. Kjo quhet zona e vjetër e Lahores. Pamja është, o Zot, o Zot, kam dhe shanin tu. Tani të provoj pak ha dot street food apo nuk ha dot street food në Karachi. Shani, I have to try. Can I eat the street food in Karachi? In Lahore? In Lahore, sorry, in Lahore. What you want to eat? The barbecue? I'm afraid. Yes, it's very spicy. We love to eat spicy foods. Spicy food, po mua nuk ma mban spicy food. Le të shohim pak ushqimin. Let's go to have a look on the food. Tu jam në mes të rrugës. Ushqimi është, ja, e para, këto janë, ah, This is corn, this is peanuts, and this is some kind of beans also. This is corn. Ja, misër që nga ky, to nga këto gjërat kemi dhe ne, po të hymë të ushqimi tamam. A, kjo është super interesante. Tu janë duke përva. They are making tea. What are you making? Tea. Tea. Yes, tea. Hello, this is tea? Oh, oh. Thank you very much. Why is the white tea? I love to eat. Këtu jemi te pjesa e pulave. Hello. Hello, hello. Oh, tenxhere me presion, si kemi pas ne. Tenxhere me presion tipike. What do you have inside? Këtu jemi tek Old shop, very old shop. Make milk, yogurt, and this is a sweet made with the milk. Kjo është sweet, duhet jetë mu më duket si syltjash, po nuk e di qa është. Po këtu, it's milk. Yeah, this is milk. Sa e madhe që nga kjo. Këtu jemi, më duket te pulat. This is chicken. Yes, chicken and mutton and beef and Ja dhe të brëndshmet, ama shi si është rreth e rrotull. Këtu është peshku. Wow. This is amazing. This is fish, and this is very spicy. You see, there are a lot of spices. Why you have so spicy everything? Because India E and kanë çdo Pakistan and gjë shumë Bangladesh. Spicy, edhe Bangladeshi dhe India. Oh, si sa tenxhere paska atje. This is beef. Ah, this is beef. We call it beef nihari. थोड़ा सा ऊपर करके दिखाएं। And this one, it's chicken? Yes, chicken. This is beef. This is also beef. Beef nihari. Oh, po, çfarë rrumuje. Në mes të rrugës tregtare në Pakistan, në Lahore, se ngela duke i thënë Karachi, nga që e ngatroj, edhe këtu i shive, shive, ta bëjnë bukën. Chicken again, ë? Dhe pulat, këtë nuk e marr vesh. What is this big one thing here? This is also for fry the fish, for To fry the fish yes, and everything. Fish and mutton and Çdo chicken. gjë e bëkan me qymyr. Shive, çdo gjë grill me qymyr, ama rreth e rrotull është. Let's go to the other side. Jam fiks në mes të rrëmujës që nuk di më nga kaloj. Është komplet kaos. Lahore 15 milion banor që hanë. Mere me mend tani se qa bëhet. Mere me mend se qa bëhet. Prit të shkoj pak tej. Ja. Op. Shi sa i madh kazani. This is It's so big, huh? Yes, this is beef rice. Beef rice. And here is pita. Can I Chapati or roti, you can call it roti. Oh, hello. Hello. My friend, what's your name? नाम क्या है आपका? नाम क्या है? Ahmed Tariq. Mohamed. Tariq. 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 Thank you very much, Tariq. Çfarë? Shish kebab, ë? Vazhdon në anën tjetër. In the other side is the same. Tashti, The old houses, we can go in that street. Let's have a look. Even here they can eat on the streets. Yes. And the other side and then back. Çfarë kaosi. Shifeni pak se ku duhet kaloj. Nga të gjitha anët ka makina, njerëz. Dry fruits. Dry fruits. Yes. Dates, peanuts, cashew, almonds, walnuts. All dates. Yes. These are all dry fruits. Coconut. Very interesting. And here, the same thing. Yeah, this is just for tea. They are making Just for tea. Yes. All this for tea. Kjo që ka sauna edhe që ka për. Very interesting. Thank you, thank you. Po më ftojnë të pi në i gjë, po natyrisht që s'kam ndërmend. Chinese food? Chinese fast food. Chinese fast food. Chinese fast food. Dumplings and like It's also milk shop. Edhe vazhdojmë pjesën tjetër. Nuk e di tani. Now is the Akshami prayer. Isha prayer, yes. Që ka falja e Akshamit, ja dhe pjesa përballë. Çfarë rrëmuje. Jam në mes të Lahorës. Bo, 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 bo. Bo, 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 duhet kem mendjen te kamera apo te motorët, që si janë? Yes, let's go. To very famous sweet. It's called jalebi. It's sweet. Jalebi. It's very sweet, yes. This is And jalebi. this This is samosa Samosa made with the potatoes. made with potatoes. Yes, and baked also. Garam karna. Edhe këtu se di qa janë. Po që të hash street food në Pakistan nuk që nga shumë e kollajshme. Edhe këta tipat. Tani do futem në një nga rrugicat e vjetra të Pakistanit për ta parë. Tu mbrita në zemër të lagjës. Thash është street food, nga të gjitha anët shihni ushqim, po duhet kesh mendjen edhe nga makinat. Në zemër të Lahores në Pakistan. Street food në Pakistan. S'besoj se keni parë në gjë si kjo.